Vitet e fundit është vënë re një ulje e ndjeshme e lindjeve, jo vetëm në vend, por në të gjithë Europën. Por cili është shkaku kryesor që çiftet e reja nuk arrin dot të sjellin në jetë një fëmijë? Cilat janë shkaqet e infertilitetit tek gratë dhe vajzat? Për të diskutuar rreth këtij problemi që shqetëson një numër të madh qytetarësh, unë kam të ftuar në këtë moment mjeken obstetër ginekologe Aida Kumanova. Mirë se vjen në Breaking. Kënaqësi t'ju kemi në studio. Mirë se u gjej, Fiori, faleminderit shumë. Përshëndetje Tirana, përshëndetje Shqipëria. Jam nga Kosova. Kënaqësi. Kënaqësi. Do doja të dija, cilat janë shkaqet kryesore të infertilitetit tek vajzat dhe gratë? Vajzat. Së pari kisha dëshirë të tregoja çfarë nënkuptojmë me fjalin infertilitet. Me infertilitet nënkuptojmë një gjendje në të cilën një çift të provon të ngelet shtatzan mbrenjë një viti, mirë po duke pas 3 herë marrëdhënie seksuale gjatë një jave dhe nuk arrijet shtatzania, atëherë ai çift konsiderohet që kemi të bëjmë me një çift që është me infertilitet. Do më thënë, duhet të kërkojnë ndihmën mjekësore se me siguri ka diçka probleme. Pra duhet të kaloj një vit? Duhet të kaloj një vit. Përpara nuk ka vend për panik? Jo, në qoftë se nuk ka kaluar një vit, gjithmonë çifti duhet të provoj. Pse për shembull përmendet fjalia ose fjala 3 herë gjatë javës? Për arsye se në marrëdhënie seksuale, do më thënë, sperma e burrit mbetet gjithmonë aktive ose e gjallë në trupin e femrës diku 72 orë. Mm-hmm. Që do të thotë, në qoftë se çifti ka 3 herë marrëdhënie seksuale në gjatë javës dhe për një vit nuk arrijet shtatzania, atëherë do të thotë se gruaja ka qenë aktive krejt kohën me spermë dhe nuk ka arrit shtatzania, duhet të ekzistojë domethënë një problem aty brenda. Për këtë arsye edhe ceket dhe është shumë e rëndësishme. Kjo është e rëndësishme për arsye se çiftet në ditët e sotit janë shumë të angazhuara me punë, me aktivitetet e tjera dhe nuk kanë mundësi, domethënë, të kenë aktivitete seksuale të rregullta. Për këtë arsye duhet ta kenë parasysh se ajo është një çështje shumë e rëndësishme që të arrihet koncepcioni ose shtatzania. Shkaqet e infertilitetit, po, mundet me qenë, do më thënë, një vit nuk ka ndodhë, ato janë shkaqet që mund të jenë të vinë nga problemet të cilat i kanë femrat, gjithashtu edhe problemet të cilat i kanë mashkujt. Nuk duhet të anashkalojmë problemet e mashkujve, për arsye se diku 40% të mashkujve kanë problemet e infertilitetit, sa është edhe 40% e femra problemi infertilitetit, dhe 20% e kemi raste që nuk e dim. Që do të thotë, edhe në qoftë se një çift, për shembull, paraqitet dhe e gjejmë një problem të njëri apo të tjetri, po ka raste, për shembull, çifti thotë nuk e kemi asnjë problem, do të thonë ne mundohemi si ginekolog. Edhe testet nuk arrijnë të konstatojnë një problem. Të gjitha janë prapë se prapë ata nuk arrijnë të konceptojnë, do të thonë nuk arrijet shtatzania. Kjo është një pikpyetje e madhe për një mjek. Ndikon ana psikologjike, doktoresh? Ndikon edhe ana psikologjike. Mund ta themi 10-15% e rasteve mund të ndikojë edhe ana psikologjike, domethënë deri sa të arrihet shtatzania. Mirë, po ana psikologjike ndikon nëse kalon një kohë më e gjatë. Për shembull, nëse ka kaluar 5 apo 6 vite dhe çifti nuk ka arritur shtatzani, atëherë normalisht që ata ngarkohen shumë edhe nga ana psikologjike dhe arritja e shtatzanisë do të jetë shumë e vështirë. Kur ishim aty te shkaqet, duhet i përmendi shkaqet femërore, të cilat janë për shembull infeksionet e shpeshta që paraqiten te gratë, të cilat nuk janë të trajtuara me rregull. Pastaj mund të jetë anomalit e organeve gjenitale femërore, sidomos anomalit e mitrës, që shkaktojnë, domethënë, shkaqet e infertilitetit, ose mbyllja e kanaleve apo e tubave uterine, që është njëri për arsyve mjaft të shpeshta, domethënë, të infertilitetit, edhe një çështje që është shumë e rëndësishme që do ta kisha cek dhe do të isha ndal pak më shumë, është insuficienca ovariale. Domethënë, në ditët e sotme po shohim shumë të reja, të cilat prodhojnë shumë pak qeliza vezë. Domethënë, kjo insuficiencë ovariale po vret edhe në moshat më të hershme, e cila nuk ka qenë, domethënë, ta themi. Si ndodh kjo, doktoresh? Po më duket që janë duke u bërë punime shkencore të shumta dhe po mendoj që stili jetës është shumë i rëndësishëm në këtë kohë, edhe janë disa shkaqe të cilat janë, domethënë, ende të panjoftura. Në stilin e jetës nuk kuptojmë se për shkak të angazhimeve të tepërta të femrave, të cilat janë në ditët e sotme, për shkak të karrierës së tyre, domethënë që dëshirojnë të arrijnë, domethënë majet dhe piedestalin e tyre, nuk kanë kohë të mirën shumë me veten. Domethënë ushqimi është shumë i rëndësishëm, për arsye se në ditët e sotme përdorim shumë ushqim i cili është i konservuar dhe të gjitha ato konservanse të cilat përdoren, domethënë ndikojnë
në prodhimin e qelizave. Pastaj miremi shumë pak me palestër, domethënë për shkak të angazhimeve ditore nuk kemi shumë kohë të miremi me ushtrime fizike, domethënë ushqimi jo i rregullt, mosmarrja me aktivitete fizike dhe nuk i kushtojmë shumë rëndësi vetes, atëherë njëra mund ta themi se janë shkaqe, mirë po nuk mund të jemi të sigurt për arsye se nuk kemi ende të dhëna shkencore të sigurta të cilat na tregojnë që janë këto faktorët, mirë po këto janë vetëm si hipoteza apo supozime. Tani, çfarë duhet të bëjmë? Do të thonë shtrohet pyetja që vjen një pacient i cili është në moshën 30 vjeçare, edhe e vizitojmë ka një numër shumë të vogël të qelizave. Edhe është e pakuptueshme për pacientin se un jam në një moshë të re, në kulmin e fertilitetit. Pra, un jam në kulmin e fertilitetit dhe tani mjeku më thot që un kam pak qeliza vezë. Do të thonë shokuese për pacientin. Mos ta anashkaloj gjithashtu që është e rëndësishme edhe çështja trashëgimisë. Ka edhe raste, do më thonë, kur nënat e tyre kanë pasur cikël menstrual të një kohë më të shkurt, do më thonë 35 deri në 40 vjeç nuk kanë pasur me cikël menstrual, mirë po nuk është e gjitha ajo. Në botë kanë filluar të bëhen shumë hulumtime si të bëhet regjenerimi i këtyre vezoreve. Do më thonë, çfarë duhet të bëjmë që të bëhet regjenerimi i këtyre vezoreve? Mirë, janë duke u bërë hulumtime të shumta, sidomos në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mirë po ende nuk është arritur diçka shumë efikase, apo ta them, ende nuk është zbuluar metoda me të cilën do të krijohet një qelizë e re, si mashkullore, apo gjithashtu edhe femërore. Në disa punime të fundit, do më thënë të cilat janë duke u bërë në Indi, regjenerimin e vezorëve kanë filluar të bëjnë me një metodë e cila është me platelet rich plasma, e cila është metoda e regjenerimit e cila përdoret për shembull të regjenerimit fytyrës, të regjenerimit flokëve, që ka filluar do më thënë të bëhet shumë. Një procedurë shumë e njohur. Një procedurë shumë e njohur, do më thënë edhe për të gjithë popullatën. Kjo metodë e regjenerimit të vezorëve ka filluar të aplikohet, do më thënë në Indi dhe ato. Funksionon? Nuk mund të them se është 100% funksionale. Sepse është në fazë eksperimentale ende. Do të thonë ne kemi bërë në klinikën tonë hulumtimin edhe kemi marrë një, do të thonë normalisht leje prej Ministrisë së Shëndetësisë dhe Odës Mjekëve dhe kemi bërë një hulumtim dhe kemi marrë një numër të caktuar të pacienteve. Mund të them që kjo funksionon por te gra të cilat janë me moshë më të re. Që do të thotë nën moshën 35 vjeçare e ka efikasitetin më të mirë, ndërsa mbi moshën 35 vjeçare nëse kemi insuficiencë ovariale, do të thonë efikasiteti është më i vogël. Një metodë tjetër, të cilën për shembull kam qenë dhe e kam mësuar vitin e kaluar në Stamboll, ajo është përdorimi i qelizave staminale. Është shumë interesante. Do të thonë përdorimi i qelizave staminale për regjenerimin e vezoreve. Mirë po edhe ajo është metodë hulumtuese. Edhe te kjo metodë, do të thonë arritja e suksesit gjithmonë është deri në mbi 35 vjet. Do të thonë çka është mbi 35 vjet, prapse prap do të duhet të nënshtrohet. Nëse një grua është mbi 35 vjeç, duhet patjetër të nënshtrohet fertilizimit in vitro? In vitro. Është vetëm zgjidhja? Jo, në qoftë se kemi të bëjmë, do të thonë me një infertilitet, i cili është me insuficiencë ovariale, ose është me një oligastenospermi, që do të thotë spermatozoidet e burrit, përkundër një trajtimi i cili është munduar të bëhet, nuk është arritur, atëherë duhet i nështrohet in vitro fertilizimin. Që edhe në moshën 35 vjeç, nëse kemi një insuficiencë ovariale. Për shembull, mund të shtohet pyetja si bëhet matja e insuficiencës ovariale, që është shumë e rëndësishme. Domethënë matja e insuficiencës ovariale bëhet me një hormon i cili është anti-Müllerian hormon, edhe ky ka filluar diku 20 vitet e fundit, domethënë si hormon të që tregon shkallën e fertilitetit të një gruaje, fertilitetit të një gruaje. Domethënë dhe nëse del me një shkallë të ulët fertiliteti po, rezultati. Atëherë, në qoftë se kemi një grua e cila është në moshën 30 vjeçare dhe kemi shkallën e fertilitetit e cila na del më e ulët se 1.0, është 0.5, 0.8, 0.9. Atëherë duhet të bëjmë një bashkëbisedim me pacientën. Më së pari duhet të shiqohet koha sa ka provuar ajo të mbetë shtazante, nëse ka kaluar një vit, domethënë është pak më serioze, edhe duhet të diskutohet, të shpjegohet, domethënë në tërësi pacientës që ajo është paciente me fertilitet të ulët. Nuk do të thotë që ai nuk do të ngelet shtazan edhe normal, për arsye se këto gra mund të kenë ovulacione, dhe kanë ovulacione, nuk kanë ovulacione çdo muaj, mirë po mund të kenë në 2 apo 3 muaj ovulacione. Edhe duhet ta provojë. Në qoftë se nuk është arritur shtazania, atëherë duhet të bashkëbisedojmë dhe të informojmë pacientën që në qoftë se nuk është arritur shtazania, atëherë
mund të arrijet me in vitro fertilizim shtazania e parë, pastaj ajo të vazhdon të provon shtazani, se shtazania e dytë apo e tretë. Mund të vinë në mënyrë naturale. Mund të vjenë edhe në mënyrë naturale. Mirë po të mos rrezikohet, për shembull, një grua me një fertilizim, me një AMH, e cila është 0.5 për shembull, edhe nuk është arritur shtazania, është në moshë... AMH-ja është ekzaminimi që tregon shkallën e fertilitetit të një grua. Është analizë me gjak, të cilën... Një analizë thjeshtë. E thjeshtë e gjakut, e cila na tregon se sa është një grua fertile. Domethënë, po them, gjithmonë, edhe nëse ulët, është e ulët, nuk do të thotë ajo paciente nuk mund të ngelë shtazar normal. Në qoftë se nuk ka një anomali, në qoftë se ka tubat e hapura, në qoftë se sperma e burrit është super e mirë, ajo mund të konceptojë edhe një normal. Do të thonë vetëm mund të bëhen stimulime, mund të bëhet edhe inseminim, edhe me inseminim mund të arrijet shtazania. Sa i suksesshëm, një pyetje të fundit, sa i suksesshëm është fertilizimi in vitro? Sepse ne kemi dëgjuar shpesh gra dhe vajza që thonë kam tentuar një herë, dy herë dhe kjo është një procedurë jo vetëm e disi e vështirë për të përballuar fizikisht, por ndikon psikologjikisht tek shumë gra. Po. Te shumë vajza që duan të bëhen nëna. Po, Fiore, edhe pse ne si mjek ginekolog, sidomos në qendrat e fertilizimit artificial, domethënë mjekët ginekolog që punojnë në qendrat e fertilizimit artificial, që njërin nga ata mjek jam edhe unë që punoj me fertilizim artificial, është shumë e vështirë të punosh dhe të bashkëpunosh me pacientët që janë në procedurë të fertilizimit, sidomos ata të cilat kanë 1, 2 ose 3 dështime. Fertilizimi është shumë kompleks. Domethënë, nuk është vetëm ajo që domethënë është problemi më së pari i numrit të qelizave të cilat merren prej gruas. Sa janë ato qeliza kualitative? Që thash, ka raste për shembull që e kemi AMH-n e ultë, nëse bëjmë regjenerimin e vezorëve në 35 vjeç mund të fitojmë qeliza me cilësi shumë të lartë. Mjafton një qelizë mirë me cilësi shumë të lartë dhe arrijë shtazania. Pastaj, edhe sperma është shumë e rëndësishme, për arsye se spermogrami duhet të lexohet shumë mirë. Është shumë e rëndësishme morfologjia e spermës, si është koka, si është qafa, si është bishti, sa është e lëvizshme, çfarë materiali gjenetik ka brenda. Nëse është i shëndosh e fertilizon një shtazani që është shëndosh. Nëse nuk është shëndosh, duhet të kemi një shtazani e cila do të dështojë. Dhe ky mesazh është për të gjitha ato gra dhe vajza që shpesh herë në mënyrë të padrejtë fajsojnë veten për mungesën e shtazanisë. Por nuk është vetëm, nuk varet vetëm nga vajzat, varet edhe nga partneri. Varet nga partneri. Përkundër që duhet ta theksoj që vitet e fundit kemi shumë probleme me infertilitetin edhe mashkullor. Shumë probleme. Një pyetje të fundit, doktoresh, sepse jemi në limitet e kohës, kemi vetëm 30 sekonda kohë. Një grua që i ka kaluar të 40-tat, sa shanse ka për të sjellë në jetë një fëmijë në mënyrë natyrale? Shancet normal mbi 40 vjet janë shumë më të ulta. Nëse për këtë arsye mesazhi im është nëse janë 40 vjet edhe kanë AMH-n e ulët, ju lutem më mirë bëni një in vitro fertilizim në mënyrë që të keni një fëmijë, për arsye se të presim konceptimin normal, nëse ka kaluar një kohë 5-6 vjeçare dhe nuk ka konceptuar. Atër, pra duhet kaloj kjo kohë, jo, sepse mund të ketë vajza 40 vjeçare, gra 40 vjeçare që tentojnë për herë të parë që të bëhen nëna dhe tentojnë për herë të parë dhe të gjitha janë në rregull, atëra ajo duhet të provojë një vjet. E thashtë edhe më parë, duhet të provojë një vjet dhe nëse nuk arrihet për një vjet, atëherë po vazhdon me procedura tjera. Mirë, por nëse kanë kaluar 5 vite, i ka 40 vjet dhe pret prap normal për mua dhe nëse kemi probleme për shembull me AMH e cila është më ulët, për mua do të jetë pa logjikshme që të vazhdojmë. Pra zgjidhja është in vitro. Doktoresh, të falenderoj shumë për të gjitha detajet që ndave me ne, për gjithë informacionin që na ofrove. Kënaqësi të kisha në studio. Faleminderit. Dhe me këtë intervistë mbyllim këtë transmetim i cili ka nisur në orën 9 të mëngjesit. Ju vazhdoni qëndroni me Top News në orën 13, do të keni një takim me Joey Malsin, kolegun tim, ndërkohë që në orën 17 vjen Dafina Hysa. Bashk do të shihemi ditën e hënë. Kalofshi një fundjavë sa më të bukur. Qëndroni me Top News.